se aktin të tyre realizova për parës të një së shamë për pushime dhe isha në kërkim të një qante ideale për të gjithë armaturën time. E që e kështu sepse ka në fund gjëra që më duhet i marrë me vete se jam e fiksuar pas make-upeve. Pra, kjo qantë nga i shpeti, i mbanë të gjitha, paleta, furqa, gjithë shka që marrë me duhet, ka në marrë me vete. Në pushime dhe që në marrë me vete. Ta na vjen. Hey Bajza. Hey Bajza. Hey Bajza. Hey Bajza. Armaturën time. Hey Quna, këtë video e filmova pas si pasha të reklamën e Kiarës, disa me tregu që edhe na Quna të kena nevojë për me i fut gjanët kështu. I fut si bëjmë marrëm tani me vete për me fut armaturën tokë me Kiarë. Ju montoni kjo armatura jote pak e rrullur, e po kur ke gru me veti ti kur os gruja. Ja pra kjo është tek Luizi Pikal. Hej vajza! Hej vajza, këtë video realizova për parës të njësë sham për pushime dhe isha në kërkim të një çante ideale për të gjithë armaturën time. E që e kështu sepse kam pa fund gjëra që më duhet i marrë me vete se jam e fiksuar pas make-upeve. Pra kjo çantë nga i shpeti, i mbanë të gjitha, paleta, furqa, gjithçka çfarë ju duhet për të marrë me vete me pushime apo qoftë në një fundjavë.